Përshëndetje, mirë se erdhët sërish në kanalin tim. Një ditë super, shpresoj ta shijoni, është një ditë plot diell. Edhe ku ka diell, ka vrazatim, ka energji pozitive, çdo gjë është super. Pavarësisht se ku të shtim e këtu që ka dalë, nuk e di pse, po që s'ka problem, nuk më prish punë. Nuk do t'i vë fondon tim si për që ta rrugulloj. Sot do ju flas pak për se si ju të arrini të keni flokë gjata si unë, pra kaq të gjata. Ndoshta dikush do sepse ka probleme me flokën, ndoshta dikush tjetër mund të thotë që nuk duhet i kem aq gjata, i kam shumë mirë kështu siç i kam. Okej, në rregull për të gjithë. Unë thjesht po ndaj me ju se si flokët e mia që nga 2 muajt e fundit që kemi bërë video, pra kam bërë video dhe jua kam treguar. Dhe cili është sekreti në thonjza që flokët e mi janë kaq të gjata. E para njerë unë nuk i kam lyer, po bën gati 2 vite. Por kjo nuk të thotë që nuk do t'i lyer, do t'i lyer për sëri dhe me ato fjet e vetë. Një nga gjyra që unë kam bërë këto ko për t'i mbajtu flokët shumë mirë është përveç se i kam bërë me vaj ulliri, që ua kam treguar dhe një vit tjetër edhe shumë veta më thonë wow, po nuk pse nuk të dali morra kur i bën me vaj ulliri? Jo, nuk të dali morra. Edhe flokët bëhen shumë të mira, më thonë shumë të mira, si kur hajnë flokët, po shumë të buta, kur i prek dhe më thonë janë super. Edhe gjithashtu kam përdorur edhe dy gjëra tjera që do t'i ndaj me ju, që mendoj se kanë dhënë kontributin e tyre në rritjen e flokëve të mia. Atëherë, ajo që po ju flisja para pak minutash, që unë kam përdorur për flokët e mi, janë këto Haribot. Që unë i kam postuar edhe në Instagram, që disa veta nga ju i kam parë. Janë Haribot vogla, që përmbajnë kolagen. Edhe do më thënë kam përdojrë dhe si këto dhe si këto, i përdojrë bashkë me mami. Gjithashtu bashkë me ato përdojrë edhe këto të dyja. Këto edhe këto janë kolagen, janë si të themi pluhur që e tret në uj edhe e pi. Janë super të mira për flokët, për thojnët, për lëkurët. Edhe këto pra ishin, gjithashtu përdor edhe këto dy shampo që janë vegan free. Jo vegan free. Përdor këto dy shampo që janë vegane, pra nuk përmbajnë, nuk kanë përbërje tjera. Nëse doni të tilla shkoni tek faqja Joy Tips në Instagram. Edhe mund të merrni atje. Një nga vetit tjera që kanë këto është se këtu që përdor këtë, përdor mami dhe këtë përdor unë, kanë shije të ndryshme. Këtë që përdor mami është ndihmon edhe në përmirësimin në dhimbjeve të kockave ose në të ndihmon sa do pak. Kam edhe një tjetër që pasi të mbaroj këtë do ta nis, por nuk po e tregoj tani. Kur ta nis dhe ta shikoj se çfarë shije ka, atëherë kur të bëj videon tjetër. Unë kam pasur një problem shumë të madh me thonjt sepse kur nuk më mbante gjeli kur i bëja me tipsa dhe më mbante maksimumi një javë, pastaj filloni binin, thoi që shumë i dobët dhe tani kam arritur që thonjt e mia mund të mbajnë gjel deri në një muaj, ndoshta edhe një muaj e një javë diçka e tillë, pra një super arritje për mua sepse kurrë nuk më mbanin deri para pak kohë, deri para se të nisja këto. Këto përdoren 2 kokra në ditë, 2 Haribo, janë më shumë si karamele. Edhe mund të shoqërohen bashkë me këto ose po të duash mund të përdorësh vetëm. Sa për shampot, më kanë bërë shumë mirë për flokët dhe janë super të mira sepse bëjnë mërkulli, do me thënë dhe aromën e kam fantastike. Unë kam hequr dorë nga gjitha shampot e tjera që përdoren këtej. Edhe këto i kam porositur tek Joy Tips dhe gjithashtu edhe këtë produktet e tjera. Joy, na ke knaqur me produktet e tua. Ka që ky ishte ai sekreti në thonjza, i bukurisë time të rrallë. Unë nuk përdor suplemente tjera për flokët. Nuk është se si kam prerë. Para një muaj i preva, nuk themi kaq. Edhe mami po më thoshte, po pse i pretej shumë? Ja, u rritëm prapë. Dhe besoj unë nuk i kam drejtuar sepse floku im është i drejtë vetë edhe nuk ka nevoj, dhe në momentin që u përdor këto shampot, njëri është balsam dhe tjetëri është shampo,
nuk kam nevoj fare, thjesht i kre dhe ja, shurin ato. Faleminderit shumë për kohën tuaj, edhe të kalon një ditë sa më të këndshme, të bukur, me njerëzit tuaj, me shumë energji pozitive, edhe ju pothuaj të gjithëve.